Unë përfitoj nga rastit i uroj gjithë mësuesve, nxënësve dhe gjithë atyre që sot kanë anulur për herë të parë në bëngat e shkollës suksese dhe mbarësi në udhën e dijes. Por nuk mund të le pa i thënë zëjës ministre që nuk na tregoi se sa nga këta studentët në degjet prioritare që ajo tha në mbylljen e vitit shkollor shkuan. Kush janë degjet prioritare që degjet prioritare ishin bujqësia, peshkimi, mësuesia e tjerë dhe të tjerë. Dhe sa shkuan? Dhe sot nuk kemi asnjë statistikë dhe sipas universiteteve nuk kemi atë çfarë ne pritshim ose nuk ishin fare. Pra vazhdon trendi siç ishte më përpara, degjet prioritare janë degjet e mjekësisë, janë ekonomiku, është teknologjia e informacionit.